Sistemi Oktal. Në sistemin oktal përfshihen të gjitha numrat nga 0-ja tek 7-a, pra gjithsej 8 numra, prandaj dhe baza e sistemit oktal është numri 8. Një numër oktal mund të konvertohet shumë lehtë në sistemet e tjera binar, decimal ose hexadecimal. Për të konvertuar një numër oktal në numër binar, për shembull numrin 152, e ndajmë secilën shifër më vete dhe e pjestojmë me bazën 2, ashtu siç kemi vepruar tek konvertimi decimal binar dhe në fund marrim mbetjet e përftuara nga rendi poshtë lart. Për shembull, njëshin e pjestojmë me 2, por përderisa njëshi nuk e pjeston dot dyshin, themi se mbetja është numri 1 dhe përderisa kemi rezultatin 0, themi se veprimet kanë mbaruar. Shohim se mbetja jon është vetëm numri 1. Vazhdojmë me numrin 5, e pjestojmë me 2, rezultati do të jetë 2.5, por marrim vetëm numrin parapresjes, pra vetëm dyshin. Pastaj shumëzojmë dyshin me 2 dhe marrim vlerën 4, i shtojmë 1 dhe marrim vlerën 5. Themi se njëshi është mbetja e shprehjes tonë. Vazhdojmë pjestojmë dyshin me 2, rezultati do jetë 1 dhe mbetja në këtë rast do të jetë 0. 1 pjestuar me 2, marrim vlerën 0, sepse njëshi nuk plot pjestohet dot me dyshin dhe mbetja do të jetë 1. Shohim se rezultati është 0 dhe nga kjo kuptojmë se veprimet kanë mbaruar. Marrim mbetjen nga poshtë lart, pra numrin 1, 0, 1. Tani marrim numrin 2, e pjestojmë me 2, marrim vlerën 1, mbetja në këtë rast do të jetë 0. Pastaj 1 pjestuar për 2, barazi 0, mbetja 1. Marrim mbetjen nga poshtë lart, pra 1, 0. Duhet të kemi parasysh që numrat binar të përftuar duhet të ndahen në segmente me 3 shifra gjithsecila, për shembull si në rastin e 5-s. Prandaj në rastin e numrit 2 shtojmë një 0 para saj për të plotësuar segmentin 3 shifror. Para njëshit nuk vendosim 0, sepse është numri i fundit. Më në fund ky është përfundimi jon dhe nuk duhet të harrojmë të vendosim bazën 2 për të specifikuar se shifrat e dhëna janë në sistemin binar. Për të konvertuar një numër oktal në një numër decimal, përdoret gjithmonë shumëzimi i çdo shifre me bazën 8. Për shembull numrin 230. Fillimisht shkruajmë shifrën e parë nga fundi, pra numrin 0, dhe e shumëzojmë atë me 8-ën në fuqi 0. Pastaj shtojmë shifrën e dytë dhe e shumëzojmë me bazën 8 dhe me eksponentin e fuqisë 1. Të njëjtën gjë bëjmë për çdo shifër të shprehjes tonë, duke pasur parasysh se eksponenti i fuqisë fillon nga 0-ja dhe rritet gjithmonë me nga 1. Në fund kryejmë kalkulimet dhe do na dali rezultati 152, i cili tashmë është numri i përftuar në sistemin decimal. Për të konvertuar një numër oktal në një numër hexadecimal, janë dy hapa që duhet të ndjekim. Fillimisht e konvertojmë numrin oktal në numër binar. Pastaj konvertojmë nga binar në hexadecimal. Për shembull, numri 152 konvertohet në këtë numër në sistemin binar. Tani këto shifra konvertohen në numrin 6a. Në fund vendosim bazën 16 për të specifikuar sistemin hexadecimal. Na suportoni për më shumë video në vazhdim.